Kombëtaria shqiptare ka nisur punën për zhvillimin e dy ndeshjeve miqësore me Wellsin dhe Çekin që do t'i luajnë në 58 qershor. Në radhët e kuqezimeve është kryer Bekim Bala, i cili përveç kënaqësisë që është sërish pjesë e kombëtares, vuri në dukje dhe rëndësinë që kanë këto dy ndeshje. Këto ndeshje ndoshta ndeshje miqësore, por që për ne kanë vlerësimin maksimal pse dhe kundërshtarët që luajmë, pse janë ngjashëm me kundërshtarët që kemi në grup dhe kundërshtarët tonë direkt siç është Polonia dhe Hungaria. Sigurisht për gjithë ne këto ndeshje nuk janë një test para këtyre sfidave dhe përqendrimi është maksimal, vlerësimi maksimal dhe do të bëjmë më të mirën që të shohim. A jemi apo jo gati për këtë ndeshje dhe për kundërshtarët që na presin? Në të njëjtën linjë me Balën qëndron edhe Endri Çekiçi, teksa shtoi se kombëtaria do të jap maksimumin. Ishte një ishin ndeshje me dy fytyra, por në fund e bën detyrën tonë, pritshmëritë i plotësuam 6 pikë në ato tre ndeshje. Kështu që besoj që notën duhet ta japim pas këtyre dy ndeshjeve me kundërshtarët tanë direkt. Lojtarët e Walesit edhe të Çekisë, pavarësisht se ata përgatiten për European, edhe ata vinë pas një sezoni të gjatë, kështu që ata janë pothuajse një nivel me Hungarinë dhe Polonin, kështu që ne duhet shikojmë veten ku jemi dhe çfarë mund të përmirësojmë deri në momentin që do vinë ato dy ndeshje. Kombëtaria shqiptare do të nisë drejt Cardiffit mëngjesin e së martës, ndërkohë që të dyja këto sfida miqësore me Walesin dhe Çekin do të transmetohen në platformën digital.